dhe ka shurtuar dekrete emrimi dhe shkarkimi ministrash dhe të gjitha ja zhvilluar pa debat. Si përfundim, bështetu në nenin 116 të regulores pika një e cila përcakton se ku ngrihen pretendime gjatë zhvillimit seancës plenare, por interpretimin dhe zbatimin e kësaj regulore është kompetencë e drejtuesit seancës për të vendosur për drejtimin për pretendimin e ngritur. Vendim që nuk është objekt diskutimi. Ti e përjashtuar nga seanca, s'mund të marrësh fjalën nga për procedurë. Zoti Bardhi je përjashtuar nga seanca, nuk mund ta marrësh fjalën. Jo, s'mund ta marrësh fjalën për procedurë. Je përjashtuar. Ka mundësi të lutem. Ka mundësi të lësh sallën. Ka mundësi të lësh sallën. Të të vi turp, po të them të vi turp. Ty do të vi turp për fjalën që përdor dhe për insinuatat që krijon. Të vi turp për insinuatat. Të vi turp për insinuatat. Një mafios.